ministri, sigurisht kemi ministrin me energjin tonë që në komplimentat na bën të ndihemi akoma më mirë komplimentat. Tani o zoti ma ndihem më shumë siklet çka fjalës për dorë. Tani në këtë moment do jemi kështu. Unë mendoj që me në vetë në gjuhën Shqipe. Dhe është e pa mundur që ato të shmangen tashmë. Por është e nevojshme pasi ne po shikojmë dhe të gjithë bashkë jemi dëshmitarë të faktit që gjuha po ndërhyet jashtëzakonisht shumë nga fjalët e huaja. Dhe sidomos edhe brezat që janë duke ardhur, janë duke përdorë për lehtësi apo për një lloj kollajlëku kështu të përdorimit fjalë apo zhargone apo shkurtesa nga fjalë të huaja. Dhe kusht tjetër më shumë se autoriteti medjave audiovizive mund të ishte më shumë përgjegjës, le të themi, apo më shumë i shqetësuar për atë çka po ndodh me ekranet shqiptare, por patjetër edhe me radiot, sepse vetëm dje më erdhi një raport monitorimi dhe nëpër radio, po ashtu ka një ndikim të jashtëzakonshëm të fjalëve të huaja që përdoren. Kështu që nuk mund të them që janë vetëm ekranet, apo janë vetëm kronikat e lajmeve, apo vetëm studiot me të ftuar ku prezantuesi mund të shmang vetë, por të ftuarit le të themi e kanë këtë lloj, po e kanë pjesën. Ju keni nisur monitorimin që prej muajit janar në Moskë, që nga janari, po. Që nga janari. Dhe e gjitha, po e gjitha erdhi në fakt gjatë asaj periudhës, le të themi, ku të gjithë jemi një çik më të relaksuar. Ne punonim kryesisht me në fund viti, zakonisht ama merret me buxhetin, duke parë sa para ka për vitin tjetër dhe çdo bëj. Edhe le të themi një pjesë e mirë e punojësve ishin të relaksuar, por edhe ne vet ishim fund viti. Ju e keni parasysh vetë. Dhe e filluam të kuptonim që kishim një problem. Duke do të thotë nëse ishin mbyllur të gjitha monitorimet sa i takon kuti unë volumit të reklamës, aktorit në sinkron, temave të lajmeve, temave të emisioneve, nëse ishin mbyllur gjithë to pjesa, le të themi, më e madhe e vitit me të dhëna në atë moment, dhe ishin duke u rakorduar të dhënat, sepse ne i bëjmë muaj pas muaj dhe ato më pas grumbullohen, në atë moment kuptuam që, okej, jemi duke prodhuar mjaft le të themi të dhëna, të cilat jo të jenë të domosdoshme për të nesërmen, për të gjithë brezat që do të vinë, për gjithë studiuesit, gazetar, studiues të gazetaris, por po kuptonim që gjuha shqipe po vritej, po mpakej, po rrudhej për shkak të këtyre fjalëve. Nuk e di nëse dhe më shumë emisione, më shumë show, më fal, se të ndërpreva, më shumë show, më shumë emisione humori, më shumë dhe vumre një prurje shumë të madhe të gjuhëve të huaja që ndërhyjnë pjesë në gjuhën tonë. Po, këtu doja të pyesja edhe unë që cilat janë disa nga fjalët që juve ja u kanë vrarë veshin, le të themi, që përdoren më së shumti nga media dhe prezantuesit shqiptar. Po shohim edhe në ekran një list, po që nëse mund përmendim 2-3 më thelbësore që përdoren shumë. O saka, unë nuk di ku ta vë. Nuk di ku ta vë. Konsensus. Safe. Tani më falë. Safe. Për të qenë safe. Se unë po i shoh. Gap. Tani, pse duhem përdorë këto? Kemi një gap intelektual. Po që, bëmë lëk. Ne i kemi përdorë këto fjallë. Më falë, e disim duket në njerë si kur këto fenomene nuk kanë egzistuar. E thamë dhe pak pare se të njiste. Për pare se të njiste, e thashum fjallë në plejim. Një fjallë që është, jeshtë zekonisht e përdorë në radio, është, po plejojmë një këngë. Në gjithë në me thënë.
çdo më thën po plejoj, po vendosin për gjë. Po kam punuar vetëm radio prandaj thash. Po nuk kam punuar në radio, nuk di që kam qenë gimnazist edhe madje edhe më herët më e vogël, po le të them kam pasur emisionet e mia në Radio Tirana kur kam qenë e vogël në gimnaz dhe patjetër mund t'ju them që ky fenomen vi nuk ekzistonte në atë kohë. Edhe atëherë vendoseshin këngë për dëgjuesit. Nuk është se ndodhi tani ky fenomen i vendosjes së këngëve. Por prandaj nuk duhet të jetë le të mendojmë dhe ama në këtë nismë që ka marrë Fol Shqip ka pikërisht këtë mesazh apo apel thirrje për të gjithë gazetarët dhe profesionistët e medias. Edhe 30 sekonda mendohuni kur shkruani që nga le të themi përbërja e emisionit, që nga kronikat e lajmeve, që nga kokat e lajmeve, tekstet që do të lexoni qoftë në radio, qoftë në televizion. Do t'ju luteshim vetëm 30 sekonda. Me 30 sekonda çdo njëri nga ne e gjen ku është fjala e huaj. Në disa raste ne na duket sikur ajo është bërë organike. Në fakt jo, ne mundet të kontribuojmë të gjithë së bashku për ta arritur këtë qëllim, që gjuhën ta pastrojmë sa më shumë se që mundemi, pasi është e pamundur të shkojmë deri në pastërtin, le të themi ekzemplare. Po janë disa fjalë që siç e thatë dhe ju pra janë bërë pjesë e përdorimit të përditshëm dhe ne nuk arrim dot t'i dallojmë nga shqipja. Duke parë edhe mbrapa. Shumë e vërtet. Kjo që thua, ne sa rrim ti dallon. Ja pra, prandaj. Dhe unë vetë me pasërtin më të madhe që unë kur them fjalën dominim, kur them fjalën performancë, kur them fjalën destinacion, më thon, mua personalisht nuk më vjen kur. Shumë që po thuan gjithë tuaj. Jo, po, nëse skip po, nëse edhe skip do të mbet, do vazhdoj të përdoret, do të na duket njësoj. Se sot ma bëri skip. Atëre, ku do mbetet shqipja? Malasin. Pa, malasin dali të lutë. Ka filluar dhe prindërit, jam out. Po ka një gjë të vërtet. Mirë po, po saroni një gjë. Audienca të cilës media i drejtohet, në fakt, është audiencë shqipfolëse. Shikuesit janë shqipfolës dhe mos harroni ne që kemi mbaruar Universitetin e Gazetarisë, na thonë është dikur profesori ynë që lajmi duhet jetë aq i thjeshtë sa ta marrë vesh edhe gjyshja në fshat. Tani gjyshja në fshat, nëse ne i themi na e lasi, na e skipi apo ka një gep aty, thotë çfarë po ndodh, çfarë janë duke thënë dhe praktikisht humni dhe shikues. Po. Dhe njerëz që ju ndjekin nuk ju ndjekin dot, se nuk ju kuptojnë çfarë jeni duke folur. Po, fjalë që duke e thënë shqip është shumë e gjatë, siç për shembull të marr fjalën viral që përhapje e gjerë. Përhapje. Pra në mënyrën se si ne e themi, janë disa fjalë që ne kemi zgjedhur ti kemi më shkurt. Ti kemi zgjedhur në mënyrë duke i bërë gabim, por kollaj. Janë disa. Ja kollaj për shembull është turqisht. E po mirë, hajde tani. Prandaj themi që janë disa fjalë që të cilat patjetër kanë bërë jetën e tyre në gjuhën shqipe dhe disa kanë mbetur. Por nëse ne do të pranojmë kaq kollaj, kaq lehtësisht që të vazhdojmë të përdorim çdo fjalë të huaj dhe të gjitha të bëjnë jetën e tyre në gjuhën shqipe, çfarë do të mbetet nga gjuha jonë? E vërtet është, dhe ka diçka, prandaj kjo nismë është për të duar trokitur, sepse kush më mirë se sa media mund të arrijë që të shpërndajë për çoj zërin edhe tek njerëz, tek gjitha grupet, sepse ne kemi zgjedhur që emisione të ndryshme të shohin fëmijët, adoleshentët, dhe ne dalim aty jashtë dhe shohim adoleshentët dhe dëgjojmë që një në tre fjalë ata i kanë anglisht dhe një e kanë shqip të paktën. Dhe ne që flasim shqip dhe mundohemi që ta përcjellim këtë tek audienca jonë, dukemi për disa nga këta adoleshentët, dukemi shumë të motshëm, dukemi shumë të vjetër, shumë old, po, shumë old. Por unë mendoj që misioni dhe nisma është ajo e cila mund ta duar trokas me ta çojtë. Unë besoj fort tek parimet themelore që një media për të arsyet kryesore pse një media ekziston, që është edukimi, informimi, pa tjetër dhe arktimi, se nuk diskutohet. Tani, nëse ne nuk do të luajmë rolin tonë në shoqëri, pa tjetër do të kemi plot fenomenet të ndryshme. Ne, unë besoj fort që media duhet jetë e para, që ta edukoj edhe shikuesin, se si flitet bukur gjuha shqipe,
se si ne mund të gjejmë, le themi, lloje të ndryshme apo sinonime më saktësisht të fjalëve të ndryshme dhe mund t'i përdorim shumë lehtësisht në gjuhën e folur, por edhe në gjuhën në çfarë shkruajmë, në tekstet që shkruajmë. A do ju them dhe diçka tjetër që e kam vërtet me shumë rëndësi për ta thënë, është fakti që në datë 20, pra javës tjetër, ne do të zhvillojmë një takim mes gjuhëtarve dhe gazetarve. Sa e bukur. Për mua ka qenë surprizë në fakt e gjithë kjo lloj mbështetje dhe kjo përkrahje e nismës. Fakti që unë jam duke e diskutuar mes jush do thotë që ju e përkrahni, ju vetë e përkrahni këtë nismë dhe ju falenderoj shumë për këtë. Por po ashtu kam vënë një mbështetje nga të gjithë gazetarët. Unë duke qenë edhe gazetar në profesion, duke pasur shokë miq, sigurisht që kam pasur edhe çna bë tani kush rri me ndonë, tani ku është ku fjallori në Google, apo cilit i referohemi dhe unë në fakt nuk jam gjuhëtar as vet, as ne në ama, nuk jemi gjuhëtar, por në fakt kemi pasur një kontribut të jashtëzakonshëm nga gjuhëtar të cilët kanë pasur një, le them, një lloj zgjimi. Kanë djerë të nevojshme. Askush nuk e kupton se çfarë dëmi është duke bërë deri në momentin që dikush të shkon. Dhe patjetër kemi pasur gjuhëtar, profesorin tim të gazetarisë patjetër që ishte i pari që trokiti, edhe pse është në një moshë unë do thosha, si e thot, 24. Po, është vërtet për të vlerësuar kontributin e profesor Gjovalin Shkurtajt në gjuhën Shqipe, por edhe gjuhëtarë të tjerë, Adelina Çerpja, apo Melej Shopi, e nuk dua Linda Mniku, e nuk dua të harroj të tjerë, të cilët kanë qënë shumë të interesuar për këtë nismë, dhe do t'jem pjesë e takimit, nuk do t'jetë leksion, ju garantoj të gjithëve, da ju këtoj. Absolutisht, jo leksione, nuk do t'jetë leksione, nuk do t'jepe nota. Zysh Linda në universitet ka pas një sfidë personale me mua, se duke qënë se vija nga Berati, ne kishim një dialektizm të tilë që e thonim thoje, jo thuaje. Dhe sa e mos ta dëgjoj më. Ishte shumë pasionante dhe është shumë pasionante në profesionin e saj, kështu që është një takim që njerëz fanatik të ruajtjes. Patjetër. Dhe ne përveç evidentimit të fjalëve të huaja në fakt, që ndërhyjnë në tekste dhe në të folurën shqip, ne kemi vendosur të marrim nga gjuhëtarët edhe kontribute që i kemi quajtur këshillat e gjuhëtares, dhe është shumë interesante, për shumë, si që të thoje, apo thuaje, apo për shumë, kemi fjalë që përdore, ndje kemi publikuar tabelën e parë, le themi, se janë dhe më të thjeshta nëse ti publikon variantin e gabuar dhe variantin e sakt, dhe është shumë interesante, për shumë, shof. Ajo shof. Pa tjetër që shoh, por ka shumë njerës që e din që e shoh. Dhe inboxi mbushet edhe me pyetët i tila që vërtet është këshu, e ka thënë gjuhëtare, nuk e ka thënë Armela. Se si ne flasim në përditshmërinë tonë, ne e themi shoh. Shumë herë, edhe unë e kap vetën shumë herë që e them shoh. Ama e di që shkruhet shoh, po më keq është kur e din që shkruhet shoh. Kështë problem, kam përshtypin akoma dhe mirën. Dhe ka shumë njërës që e din që është ashtu. Jo, në fakt, disa fjallë... Dhe fjallë të tjera që pa tjetër... Disa fjallë e fjallorin e Shqipës në Mosgaboj, ka ndryshuar ndër vite, vetëm sepse ka ndryshu dhe fjalla në mënyrën se si ne artikulohemi. Për shembull? Për shembull, ja, në të ardhmen mund të jetë kjo, shof. Jo. Po s'ka. Jo, jam e sigur në këtë që po them, sepse ka fjallë që janë shkruar ashtu si janë... E vetëmja gjë që, për shembull, unë mund të them që ka një diskutim, do të shkruhet Evropë, dhe ne të gjithë e themi Europë. Nuk e dija... Me që është regulli Shqipës. Po, pa tjetër. Dhe ne, për shumull, monedës europiane, i themi euro. Euro. Nërkohë që nuk i themi euro.
si që thot komshiu. Apo, për shumbull, nuk e di, ne themi të gjithë europianët. Dhe në fakt, si pas 72-shit, duhet jetë evropianët. Nërkoj që, kur vjetë e moneda, e cila ka dalë më vonë, ka hyrë euro dhe ka mbetur euro. Pra duhet, ndoshta, edhe vetë gjyhtarët në disa momente, do duhet ti rihyn dhe të vendosin këto... Po, me qënë se... Po, le themi, ose për shumë fjalla, digitalizim. Tani në asë njërë nuk e themi digitalizim. Êshtë e vërtet. Kjo është një fjallë e huaj, sigurisht pse gjuhëtarët e kanë shkruajtur digitalizim, unë e kam dëgjuar dhe e kam lexuar edhe arsyen, dhe ndoshta në Shqip, le themi, është saksisht digital. Por, ne asë njërë nuk e përdorë digital dhe pa tjetër. Pra, pra ndaj, kur jo them që ne duham që të kontribuojmë sa mundemi dhe në gjërat që në fakt në gjuhën Shqipe kanë shumë sinonime, në fjalë që kanë jashtë zakonisht sinonime. Nuk flasim për fjalë të cilat, le themi, kanë edhe këto kontestimet e vogla nëse do e përdorim digital apo digital, le të vemi deri këtu, të diskutojmë deri në këto pikë. Por të ishim ju këto të tjera. Por të ishim këto skip sinë apo godinë. E vërtet. Ose, më fakt, pëse duhet përdorë fjalla battle, kur, më falë, nuk e di, nuk jam në djeni, përmërësisht një orive gjusore të prinërve të mi, a e din, ata battle, një pjesë e mirë e populatës nuk e di battle. Një fjallë që unë po shofë është cover. Open space, për shumë, open space, po nuk i kuptojnë. Armela, po shofë fjallën cover, që ne e përdorim, jo vetëm si bulim, po e përdorim dhe si cover të një këngë, për shumë. Si ta themi ne kapaku një këngë, mbulesa e një këngë, mbrojtja e një këngë. Po varet nga rasti, ti do e përdorim nga rasti pas rasti. Po më falë, si e shkruan cover në Shqip? Po se gjithë, kjo është diskutimi gjërë. Ne kemi bërë që dira, sepse Shqipja në fakt ka parimin që ashtu si që flitet, ashtu edhe shkruet. Atërre, si do të shkruajmë cove? Po si do i themi mbules kënge? Se nuk t'ingëllon, si kur nuk përcilet mesajë. Unë shumë sa cover, shikoj një nga fjalët më të përdorura të pakën në emisione në televizion. Po kapak është realisht, kapaku i... Konsolidim, është konsoliduar, kjo bisede e konsoliduar, dhe shkoj në konsolidimin e një bisede, po edhe aludim, po. U aludua, kjo është një aludim, po këtu janë që përdorën ka shumë. Po pra ndaj e kemi bërë nismën, që mos vazhdoj të përdorën. Po, po, kemi. Kemi ne... Gjutar, sa gjutar. Pa pra që t'inzirim në pa edhe pak, ne kemi. Unë nuk i njëa, ka i shumë gjutar sa janë afruar pranamas, ma dhe mund të hedhin për diskutim, do shta edhe këtë nismën tjetër, miku i amas, që mund tjetë një person, një gjutar, apo shumë gjutar, të cilët do duen t'i bashkohen nismës, dhe... pa tjetër, ata të kenë mundësin që njerë në muaj, njerë në tre muaj, këtë do të vendosim gjithë së bashku, të takohen me gazetarët të cilët ka nevoj të informohen bi këto tema. Po ka, shiko, problemi me gjuhën Shqipe, nëse dëgjohën gjuhëtarët, nuk është vetëm fjalla huaj, ka edhe strukturat e fjallisë të cilat në vinë me njerë nga anglishtja, dhe ne i përshtasim në Shqipë dhe shumë shpesh fjallia nuk mera sens. Shiko, mendoj që është një problem pak më thelbësorë, sepse fillon edhe nga bankat e shkollës. Ne kemi pedagog që përdori një literatur të tjilë. Këtu do jetë në alesh, në fakt. Por kjo nuk do të në qërët në kodës. Jo, po, për shumë, në universitet, flasim ne që jemi gazetarë, që kemi formim të tjilë, dëgjojmë shumë shpesh nga profesorët, nga pedagogët. Që nuk janë ama në gjuhëtarë, ama në zysh linda, edhe zysh të otatoska, dhe vëndë që janë përduar në kjitë nuk do të... Po, edhe se të dëgjuan ato që të... Po, edhe se të dëgjuan ato që të... Pikërisht. Atërë. Ama ka marë për sipër atë që ka në dorë të bëjë. Dhe Ama është institucioni regulator i medias. Ne edhim që në fakt këj vit është palur dhe nga qeveria shqiptare, si vit i gjuhës Shqipe, me sa di edhe në nëntorë është palur festa zyrtare, po e kam lexuar dhe unë lajme. Por, pa tjetër që Ama do bëjë aq sa ka, le themi, atë fushën e vetë të veprimit.
dhe ne do të veprojmë dhe do duam të ndihmojmë, sepse shumë shpesh pyesin edhe, a do ketë gjoba, a do ketë gjoba. Sa do të pyesin. E di, e di këtë historinë në gjoba, nuk më do asë. A me një sot më duke. Asë një nuk më do nga media. Nuk merë të një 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 për mediat saktuara nuk është se i vendos Armela si individ, janë struktura pa fund të cilat veprojnë, analizojnë, në fillim e gjejnë, analizojnë, shikojnë të gjitha nenet e kodit transmetimit, të gjitha nenet e ligjit, pa tjetër duhet jenë shumë të sakt në të çdo referencë ligjore, pra në çdo nen të ligjit apo gërm të ligjit, dhe po ashtu pastaj është bordi i institucionit, është Këshilli i AMAS, i cili është e merë në shqyrtim, le themi, nga aja për sëri gjithshka çfarë ka ndodhur. Dhe në rastin e gjuhës shqipe, duhet thoja që nuk është qëllimi ynë vendosja e gjobave, qëllimi ynë është apeli, ndërgjegjësimi, dhe pse jo të gjithë bashkë të kemi mundësinë që të japim një shtys për pastrimin e gjuhës shqipe. Në të bënd të shumë njëzë gjithë. Është shumë e thjeshtë për të justifikuar. Jo e ka fajnë bankat e shkollës, jo e ka fajnë mësues si që nuk është shumë i formuar. Të gjitha. Jemi përballë një fakti, ky është fakti. Të gjitha pranojnë dhe le të themi askush nuk është perfekt në kryerjen e detyrave të ti. Unë nuk kam parë deri më sot, jam në mosh, nuk janë një edhe shumë. Dhe në kaq vite, ku di, 25 apo 27 vite punë, unë nuk kam parë ende, një personazh që të jetë perfekt. Nuk ka. Nuk mund të, natyra njerëzore është, si thot mama ime, kush ha bukë bën dhe thërime. Pra, pa tjetër që do të ndodhin të gjitha dukurit e ndryshme. Apeli është të bashkojmë të gjithë, të fillojmë të mendojmë pak më shumë, një 30 sekondë askujt nuk i kushton asgjë. Dhe nëse ti e rishikon atë tekstin e shkruar të kronikës e lajmit apo të reportajit, pa tjetër që gjuha shqipe do të ndihmohet jashtëzakonisht shumë. Ai 30 sekondë që mund të bëjë diferencën për të pasur e për të dhëneve dhe ndihmën ton në këtë mision tuaj. Ne do t'a japim, shpresojmë që faleminderit shumë. Do përpiqemi, ta pastrojmë sa më shumë. Përpjekja dhe fakti që ju e keni me dëshirë ta diskutoni këtë nismë të AMAS, patjetër tregon faktin që ju e keni ndërgjegjen dhe e keni dashurin për gjuhën shqipe. Ne kemi diçka tjetër. Mund ta themi një fjalë të huaj? Po ja japim shpjegimin direkt. Në shqipë. Jemi të rikë shpërësim. Nëse si bukur, se ndjeva si provim sot. Nëse ndjeva si bukur. Ja, ja. Bësh gazetarin, dhe mëse. Ne i kishim këto pjesë tonën. Dhe në fakt, duhet kuptoni misionin që keni. Pikërin. Sepse keni i detyrë vërtet shumë të rëndësishme. Fjala që ju thoni dëgjohet nga një shikues i pa numëruar, le temi, është shumë i madhë. Dhe pa tjetër që keni pesh në profesionin tuaj. Armela, falenderoj shumë që i sotë. Ishte shumë kënajsi, vërtet. Kënajsi dhe për mua, dhe ju falenderoj për gjithë mbështetjen. Dhe të martën, në orën 10. Armela, një kompliment, kur gjoni ma amën, kështë kishim një lojnë drojtje, kështu ose gjoba, se kështu tani qëtë një omë, që nga e omë bëllë amë. Ne që jemi një më përfajsusë në amës në përpanë. Këne si që unë një. Falenderit, Armela, dhe pashë një fundjavë të kënshme me qënë se. Falenderit edhe ju, falenderit për këtë energji kaq pozitive që më datë që në nisje të ditës. Falenderit, falenderit juve. Shumë të shkurtë dhe do të kthehemi sërish në studio, na ndiqni në pjesë. Edhe jam akoma si në provim unë. E po jo, po e shikon ka tingëlluar e të ka ngelur të ndesë lampa. Jo, po kuptova që sa shumë fjalë thoga më gabim.
Ndërgjegja jo. Jo, po kam thua, kam. Po kam thua, nesër, nesër. Do ta la kosh tani. Nga nesër do dal, do t'i lexoj këtu të gjitha. Do nuk kam masin fjalë spontane. Përgatit fjalimin, se ne nuk kemi asnjë të shkruajtur në ekran për ta lexuar, se s'mund të kemi prompter. Prompter. Se kemi tash. Asë një ekran që nëzirë fjallë. Asë një ekran që nëzirë fjallë. O, zotë sa gjatë. O, Romina, asë të dukjo java? Më tukë... Harrove që e ke njësë një javë. Pse një javë bë? Po, jo një muaj, akom. Po, mirë, mirë, unë thash, me të jam si në shpitë, që të themë, ndashë? Mos, më duke sigur jam në vënd të huaj. Të hënë të dua me zëtë lartë të ndryshë. Si isha sot o rëgjia, rëgjia më shkroni. Me të jam si në shpitë, thash, mund të jem ndryshë. Edhe kua, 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 unë për kokë të në mesë. Po jo, po fakti që më bëm bora të ndihem kaq mirë, do të thotë që edhe ti je pjesë e grupit. Po, ai reflektoi edhe ty të pak. Rrofsh, rrofsh lart. Po un me ju se më kishit kështu të re. Se bëjmë shaka. Bora jo ty rej. Po i Koromina se do rion tani të them ti si u ndjeva këtë javë me ty në emision. Hajde. Ne tani ja, shikon sa i keq është, nga un do fjalë mira vetë sot. Jo, s'tash për fjalë mira un, jo. Dakor. Po, filluan tani. Kjo ka qenë vështirësia ime më e madhe që të ndaj këta të dy nëse do të kenë kështu konflikt me fjalës. Është pak po e sigurt, është pak po e sigurt që ajo ka gjithmonë të drejtë. Që ajo ka gjithmonë drejtë. Debatet janë gjithmonë konstruktive, më fal, ndërtues. Po, po. Debatet janë gjithmonë produktive. Produktive. Po, po. Apo është e huaj dhe produktive? Produkt. Komplementare. Është produkt produktive, nuk është. Okej. Okej. Si? Tani. Okej, mirë. Çfarë do gatuaj ai pas pak? Çfarë gatimi do kemi tani se po na hahet shumë? Që do jenë tre lloje karkalecash, ja, do jenë. Ja shpjegoj unë. Çfarë karkalecash? Ja shpjegoj unë. Një karkalecë roz, një karkalecë i zi dhe një kështu, çfarë ngjyrë është kjo? Tani se kjo është problemi, nuk dita dash. Bezh është kjo? Bezh është ajo? Se dia bezh ndryshe, unë na falni, po e dia pa. Bezh në ulli. Bezh në ulli. Përveç zezës. Tre karkaleca, thaj, po i jam kërë një karkaleca. Tre karkaleca, po unë jam karkaleci më i madhë këtu. Faleminderit. Se që do gatuan, betet mister. Po kjo është e bugra pra, që tjetë e një këmë pak. Me qërë do e dojë ti karkaleci tëndë? Me mëlqi, ma. Me mëlqi. Tjetë gjopë. Karkaleca me mëlqi. Si do doja unë. Publicit. Qa karkaleca? Jo, jo. Të mbështi e pak me reklama. Shiko, mi kemi të karkaleca dhe të produktet e detit. Urojmë shumë për të gjithë shikuesit tanë që këtë fundjavë të kalojnë fundjavën më të bukur tyren. Një fundjavë pranë detit. Të knaqen, të bëjnë lek. A do jetë kohë mirë? Shumë kohë mirë. Kohë mirë do jetë që që i gjithë dhe të hanë i karkaleca knaqën e. Një fundjavë të bukur patë që të gjithë dhe shpresoj që ne t'ju kemi dhenë energjin e dur për të vazhduar gjithë të premte, se duke shumë gjatë kje premte. Diskutohet. Edhe për të rikthyer ditën e hënë sërish bashkë këtu. Ishte shumë kënaqësi që ndam edhe një tjetër mëngjes me ju. Pas pak do t'jeni me shef krenarin me recetën me karkaleca, hecën mërve që do t'ketë. Ju përshapusim fort fare. Fundjavë të bukur. Fundjavë të bukur.